Qeveria do të shtrëngoj dorën për investime në 2014-ën, pavarësisht se buxheti i vitit të ardhshëm është më i lartë në historinë e Shqipërisë. Ekzekutivi do të reduktojë investimet publike duke përdorur të ardhurat e shtetit kryesisht për shlyerjen e borxheve. Ministri i Transporteve Edmond Haxhinas do pranoi në Komisionin e Ekonomisë se vitin e ardhshëm nuk do të ketë asnjë investim të ri në infrastrukturë. Për vitin e ardhshëm të realizojmë një infrastrukturë integrale, pra të përfundojmë një herë veprat që kemi aktualisht. Mund të kërkoni për veprat e treja këtë vit, nuk ka vepra treja, por ka mbylljen atyre ekzistuese. Opozita ngriti shqetësimin se kjo shpërndarje e buxhetit nuk stimulon rritjen ekonomike, pasi i frenon kërkesën konsumatore. Gjithë ky buxhet ka qima, nuk u përdor ka as për të rritur kërkesën konsumatore për paga dhe pensione, dhe nuk u përdor ka as për investime. Atë për çfarë përdoret? Vetëm për funksionimin e qeverisë. Çështja e pronave ishte një tjetër pikë e nxehtë e debatit. Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti kërkoi finalizimin sa më parë të ligjit 7501 për kthimin e pronave. Ligjin 7501 duhet ta çojmë drejt një finale. Ne nuk mund ta lëmë këtë ligj kështu siç është. As nuk ecën përpara, as nuk ecën mbrapa. Kjo është në interes të ish pronarëve. Japim certifikatën në dorë zotërusëve të titujve të pronësisë. Dhe në këtë mënyrë ne hapim tregun e tokës.